68 hibrid të farës i misrit janë prezentuar nga qendra shkencore transferimit të teknologjive bujqësore në Shkodër në aktivitetin e tituluar Dita fushore e misrit. Agronome kryesisht specialistë të misrit si dhe fermer ishin pranishëm ku njohen me avantajet që kanë këto hibrite. Drejtori i drejtorisë të teknologjisë bujqësore Konstantin Hajkola bëri të ditur se për shkak të situatës në Ukrainë edhe rritjes së çmimit në treg pritet që këtë vit të kemi një rritje të sipërfaqeve të misrit në vendin tonë. Ndërsa theksoj se duhet ketë investime në infrastrukturën e ujitjes. Është një ditë që e realizon QDTB-ja Shkodër çdo vit me prezantimin e gjithë hibrideve që kanë qenë tregun e pranverës për këtë vit. Kjo natyrisht nimon jo vetëm fermert për të zgjellur hibridin më të mirë për zonën e tyre, por edhe tregtarët që kryesisht importojnë farmisri, të sjellin ato fara misi që kanë performancën më të mirë në kushtet e Shqipërisë. Shqipëria prodhon gati 85% nevojave të saj për misër, dhe këtë sasi të vogël që ne importojmë, që do të ishte që do të jetë shumë e vështirë për këtë vit pasi rajoni dhe Ukraina që janë eksportuesit ose ku ne importojmë misër, do të jenë problematike pasi nuk ka misër. Çmimet e tregut aktualisht janë 1.340 euro për ton, dhe parashikohet që ky trend të jetë në rritje. Ka shumë mundësi që gjatë dimrit çmimi të jetë akoma më i lartë. Kështu që ne jemi të obliguar edhe si vend të shtojmë jo vetëm sipërfaqen e misrit, por të investojmë në veçanti tek pjesa e infrastrukturës ujitse, pasi misri në kushtet të thatësirës të lënë pa gjë. Ndërsa drejtoresha e entit shtetëror të farnave dhe fidanve Luisa Sallaku tha se të gjithë farnat e importuara kalojnë në një testim para se të tregtohen. Ka një komision që bën vlerësimin dhe këto në fund regjistrohen në katalogun kombëtar. Pra me dy fjalë, asnjë varietet apo hibrid nuk tregtohet nëse ai nuk është në katalogun kombëtar që disponon enti shtetëror i farave dhe fidanëve. Shqipëria ka një traditë të pasur në prodhimin e misrit, veçanërisht në zonat si në Shkodra, ku në të kaluarën janë arritur rendimente të larta.